pahut fillojmë prej ti ndihmë, falje udhëzim kërkojmë. Për shëndetit lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhamedit Alehi Salatu o Salam ja dërgojmë, familjes e ti, shokve të ti dhe gjitha tyre që ecin rrugës e ti dhe kapën për mësimet e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar, vëllezër dhe motra dhe shumë të respektuar. Sante në këto pak minuta do të jemi me një temë gjithashtu të rëndësishme sa i përket ruajtjes së raporteve bashkëshortore dhe investimit në këto raporte që ato të jenë sa më të mira, sa më të shëndosha. Kjo temë titullohet Prindërit e nusës dhe jeta bashkëshortore. Cili është roli i prindërve të nusës? Sepse mos pozicionimi i prindërve të nusës në pozicionin e duhur, po edhe mos pozicionimi i burrit karshi prindërve të gruas së tij, pastaj shkaktojnë kokëqarje, shkaktojnë probleme, shkaktojnë plasavitje në raportet bashkëshortore, edhe jo rrallëherë shkaktojnë edhe ndarje, sepse nuk ka prind që ja dëshiron ndarjen fëmijësve, qoftë djalë, qoftë vajzë, mirë po nga pakujdesia ose nga mos pozicionimi në vendin e duhur, pastaj e shkakton këtë. Do në duke u mundu me bo mirë, ban keq ose shkakton ndarjen e vajzës të tyre. Mirë po, para se të flasim për këtë pikë ose për këtë çështje, është mirë të kemi parasysh disa elemente që janë shumë rëndësi për burrin në këtë rast. Pika e parë është se gruaja, vajza, edhe pse martohet, edhe pas martese, prap baba i saj edhe nona i saj prap mbetën bab. Prap kjo grua ka nonë dhe ka bab. Prap respektimi e prindërve, sjellja e mirë me ta, kujdesi për ta, dhe çdo e mirë ndaj tyre prap mbetet në fuqi, vetëm se ndryshon forma. Sepse kjo grua pastaj ka dhe obligimet të tjera, ka obligimin ndaj burrit, ka obligimin ndaj vetës, sepse mund tjetë krye familjare, ka obligimin ndaj fëmive, që pastaj ju afojlë Allah i lartësuar, mirë po, prapë do më thonë prindrit, mbeten prindr, nuk bin asë një herë prej shkallës e prindrimit. Kështu që duhet ta ketë parasysh burri, më thonë është martu me këtë vajzë, e ka marrë në shpejtë të ti, mirë po, edhe pse ajo duhet ta kaloj shumicën e kohës me te, dhe shumicën e mundit edhe angazhimit duhet ta bëj për te, mirë po prap prindrit mbeten prindër. S'paku s'mundet me i fshinje prej kokës vetë. Edhe nuk mundet me hjek atë lidhjen emocionale që e ka me prindrit. Dëshiron me dëgju mirë për ta, nuk dëshiron lajmet jo të mira për ta, qofshin së mundje, qofsh që dhe që tjetë, pastaj kur janë në gjendje jo të mirë, kur janë të sëmurë, kur kanë nevojë, edhe kjo vajza gjithashtu është shumë normale që ka dëshirë me u gjindë pranë tyre. Kështu që duhet ta kemi parasysh këtë pikë, çdo bashkëshort, çdo burr i martuar duhet ta ketë parasysh këtu, që ka marrë grua, ka marrë një vajzë, po ajo vajzë i ka dhe prindër dikun. Mos tento me shkëput prej tyre. Sepse e shkëput vetëm prej saj, se s'ka mundësi mu shkëput. Mirë po, tento që me ndihmu asaj, me i kry obligimet edhe me i kry punët që janë në të shtëpia e burrit, mënyrë që pastaj asaj t'i mbetet forcë, t'i mbetet energji, t'i mbetet edhe kohë që më umarë dhe me prindrit e saj, normal, meritëm më ndryshe edhe në formë tjetër nga jo që kur ka qenë në shtëpi të babës dhe nonës sa ishte vajzë, mirë po prapë dhe me thonë mbeten prindër për ta dhe mos të ndo që me shkëput ose me vendos në do një penges mes saj edhe mes prindërve. Sepse nuk ka mundësia jo më undi mirë ose s'ka mundësi me gjithë pastaj lumëturit e një person i cili donë t'ja fshin nga kujtesa, donë t'ja hiqin nga zemra, donë t'a shkëput nga prindrit, njerëzit të cëllët u lodhën më stepëmi për te. Pastaj, respektimi i prindërve të gruas është vërtet i lartë, është mirësi, po është edhe bëmirësi, është edhe bëmirësi, është edhe shpërblim, sepse nëse një besimtar i mirëfillt do t'i ndihmon të dikuj që nuk e njef, ka mundësimi ndihmu, dhe i ka nevoj për ndihmë, edhe do t'i ndihmon të pa u hamend,
atëherë pse të mos I ndihmoj njerëzve më të afërt të njeriu më të afërt që e ka që është gruaja. Kështu që është, është bëmirësi, është shpërblim. Është shpërblim. Dhe për këtë kemi shembullin më të mirë të pejgamberit alayhi salatu wasalam, I cili për shkak të respektit edhe dashurisë që kishte për gruan e tij, Hatixhen, edhe pse ajo nuk kishte fare, do familje nuk e kishte, mirë po çfarë bënte? Në më saherë që kishtë ndonjë dhurat, ose prejnë të kurban, një pjesë të kurbanit ose dhuratat mundohi që me inda për njerëzit e afer të grusët ti. Nëse zgjente të hishë njerëz për shoqet e sajna. Dhonë, pse, qëfar lidhje kishtë për jambiri Alehi Salatso me shoqet e saj? Nuk kishtë ndonjë lidhje, pos që e kishtë lidhjen me grunët ti. Dhe thot e donte dhe kishtë respekt shumë për ta, e për ta shprej respektin ndaj saj, inderonte dhe I respektonte dhe njerëzit që kanë pas vlerë edhe kanë pas pozitë të gruja e ti, të Hadijja, pra radiallahu anha. Pastaj, respektimi I prindërve të gruas, gjithashtu e shton dashurinë e gruas ndaj burrit. Dhe I forcon raportet, s'ka dyshim aty. Do një grua, e cila e shef burrin e vet, që I pret me fjalë të mirë prindërit e saj, I respekton, I viziton, kujdeset për ta, I ndihmon, I këshillon, që të kanë nevoj, I gjindët pranë, atëherë kjo grua pa tjetër, e ja obligon, ja imponon dashurin për burrin, për një burr të tillë, edhe I forcon lidhjet farefisë. Kështu që çdo respekt, edhe çdo nderim që I bëhet prindërve të nusës, është investim në lidhjet bashkëtorë, për me I forcuat. Edhe për me e trash lidhjen farefisë, lidhjen bashkëtorë, edhe për me e trash dashurinë edhe me forcu me gruan, von kjo është njëna prej mundësive, sepse është normale, është e natyrshme që njeriu me dash dikani cili ja respekton të dashurit e ti. Sidomos kur e kupton se po I respekton edhe po I nderon për shkak të ti. Ose për shkak të saj në këtë rast. Pastaj, në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethon, nuk I lejohet burrit njollosja, nënçmimi, fyrja, sharja e të ngjashme prindërve të gruas së tij. Absolutisht, kjo spërkon as pak me moralin e përgjithshëm edhe normat e përgjithshme të moralit në islam. E lemo karshi personave më të afërt prindërve të nusës me gruas me të cilën e ndon jetën me të. Qysh me ndon pastaj me jetu? Qysh me ndon me ecë për para me të? Qysh me ndon me pas jetë lumtur, me eduku fëmi mirë, edhe me ndërtu një familje të shëndosh, kur ti e lëndon atë edhe e prek në ndjenja duke I nënçmuar ose duke I fyrë njerëzit më të afërt të zemrës e saj. Që janë, ose njerëzit më të dashur për zemrën e saj, që janë prindrit. E kështu që duhet ta ketë parasysh këtë çdo burr. Edhe të mos vi nesër të ankohet, edhe të thotë se gruaja nuk më respekton, gruaja fol fjalë të rona, unë e tham një fjalë ajo 10, ndërsa në anën tjetër kë nuk din me thonë një fjalë të mirë për prindët e saj. As nuk I viziton, as nuk I pret të shpia, ose I pret kur s'ka ku ikë prej tyne, jo fol fjalë të rona, atëherë prej nga ti me e donë respektin edhe e donë dashurin e grupës. S'ka mundësi me orë kështu. Nuk ka mundësi. Kështu që duhet ta ketë parasysh këtë çdo burr I martuar. Pastaj mos harro burrin nderuar. Se çat grua të cilin e ke marrë të gatshme ti. Pa asnjë investim, pa asnjë lodhje, pa asnjë harxhim. Për ato është lodhë dikush me dekada. Dikush me dekada ka punu që me afurnizu, me I siguru furnizim ushqim, veshmbathje pije, me I siguru shkollim, me I siguru shëndetin, mjekimin, gjitha këto, të thonë ti në fund e ke morë hazër, e ke morë të gatshme. Kështu që, për kur gjo mos I respektosh prindërit e gruas, respektej për qëta. Dhe më thonë, për personin që e keta, që shbo pjesë jetës tane, jonë kujdes 20 vjetë. Ose ma tepër, se 20 vjetë, jenë lodhë për ta. E për shkak që soj lodhje, për kur gjë tjetër mos I respektosh, për shkak që soj lodhje. Do më banu mirë njohës, banu respektuos, sepse ta kanë siel, e ke marë gruën, ta kanë siel vajzën e tyre, për cilin janë lodhë, për cilin kanë punu të njetën e tyre, ndoshta, që ajo, që vajzën me shkollu, me arsimu, me mjeku, kur ka pas nevoj për mjekim, me vesh, me ushqim, me gjitha, ti e ke marë hazër. E ke marë hazër,
prej disa njerëzve të cilët kanë dhënë më të shtrejtën e jetës tyre që me e përgadit këtë vajzë, këtë formë që ti me e marë sa më të kompletume, sa më të mirë, sa më të shëndetshme dhe sa më të arsimume, sa më të pjekur e gjitha këtu. Kush i boni këtu? I boni dikush. Këto i boni për tyje, baba dhe nana i qësaj së grua. Por kur gjë tjetër, mos shpresh respekt edhe ndërim, ndaj tyre për që ta javlen. E lema për shumë elementet tjera që duhet të shprehimin e respektin, mirënjohjen, nderimin ndaj prindërve të gruas. Pastaj, nëse dëshiron që gruja me të respektu prindrit që i keti, qoftë në shpi jeton me ta, qoftë edhe nëse si jeton me ta, nëse dëshiron me të respektu prindrit, respektoja prindrit e saj. Sepse respektin e sjell respektin, dhe mos respektin normal që e sjell mos respektin. Edhe mos u anko, as ke drejt të ankohesh, se gruja nuk mi pranon prindrit në shtëpi, ose nuk sillet mirë me ta, ose nuk i flet mirë me ta, por deri sa ajo nuk ndëgjon prej teje fjalë të mira, ose nuk shef tek ti respekt për prindrit e saj. Sepse ajo edhe pse ka orte ti, edhe pse jeton shpitane, ajo prapi i ka do prindër dikun. Andaj respektoj prindrit e saj, që ajo ta ketë edhe një element shtesë dhe t'i shtohet vullneti edhe energjia gruas që t'i respektoj, t'i nderoj dhe t'kujdeset për prindrit e tu. Pastaj, prindrit e gruas e shohin jetën e juj, mos si qift, si kurse e shohin edhe prindrit e tu. Këtu për i drejtojnë a burrit. Të më thonë, nëse baba jo të fletë për gjërat e juve, si bashkërt, për ty dhe gruan, fletë nona. Ndërsa kur fletë nona dhe baba, i gruas, ty duket i huj, dhe pse këjnë, qëka i duhet këjnë më përzinë shpe, qëka i duhet me folë kë, mirë edhe gruja mërë të më thonë, qëka i duhet babës tanë, më përzinë. Sepse baba jëtë, si burë, baba dhe nona, në këtë jetë bashkërtore, këtë lidhe bashkërtore, e kanë një 50%. Që jeti, mirë po një 50% tjetër e kanë prindrit e nusës. Edhe pse, mon nuk është shumë e jeshme, edhe nuk ju ta kanë fort më u përzi prindrit e gruës në jetën bashkërtore, duke qenë si janë më largë, rinjë më rallë me qiftin bashkërtore në këtë rast, mirë po, nëse flasin ata, ose nëse japin këshillë, nëse japin mësime, të mos i konsiderojmë si të huja, si të jashtme, si qëllim këshia, ndërhyrje e kështu, sepse pastaj kështu do të konsiderohen edhe ndërhyrjet e prindërve tu. Edhe nesër mos thuj se kur farpeshe s'ka fjala e nanës tem dhe babës tem të gruaja. Hiç as si dëgjon, as si merr parasysh fjalët e tyre. Pse? Sepse ti më herët ke thonë që prindrit e tu, ose e ke thonë me fjallë, ose kjo është kuptu prej sjellje tua, që atë janë tuj, aty nëse intereson që ka bojmë na, s'ko nevoj me folë, s'ko nevoj atë. Mirë, pasaj kur të njëjtit prinder, thonë baba dhe nona i gruës, kur ndihmojnë diçka, ose investojnë diçka, ose i ofrojnë një ndim, këti qifti bashkërtor, a, burit i vjen mirë, falim derit që tashtë. E pse falim derit ma herët nuk i the? Që duhet ta kemi parasysh, duhet ta kemi parasysh këtë, që edhe ata brengosen, edhe prindrit e nusës brengosen, edhe ata merakosen, sikur se merakosen, edhe prindrit e to. Bile ata kanë arsye mu merakos më shumë, edhe mu brengos më tepër, sepse vajza e tyre ka dalë prej shtëpisë dhe ka shkuar në shtëpi të huaj, për deri sa në shumicën e rasteve djali është në shtëpi vet. Të më thonë ata e kanë nxjerr vajzën prej shtëpisë dhe kanë qenë në një shtëpi të huaj, në një familje të huaj, me një njeri të huaj. Kështu që duhet t'ja kuptosh këtë breng edhe këtë dert që e kanë. Dhe ti ndihmosh atyre në largimin e kësaj brenge, duke u sjell mirë me gruan, duke e respektu mirë gruan, duke i respektu prindrit dhe u sjell mirë me prindrit e saj, atëherë ata do t'ju largohet kjo brengë ose do t'jenë rahat. Edhe pastaj nuk kanë nevojë më ndërhyje tas, nuk kanë nevojë më fol. Pse se punët po ecin mirë, jeta po ecën mirë, lidhjet e mira, marrëdhëniet e mira, dhe u kry. Domthonë nuk kanë më nevojë me ndërhyje dhata. Gjithashtu, prindrit e gruas ose të nusës, duhet ta kemi parasysh se ndërhyrja e tyre ma me vështërsi pranohet në një jetë bashkërtore. Sepse,
ne kemi parasysh se si si popull, kulturën e jetesës që shëbojmë, domthonë prindrit e burrit gjithmonë janë më afër. Në shumicën e rasteve jetojnë në një shtëpi dhe ndërhyrja e tyre është më e pranueshme logjikisht edhe më e kapshme, përderisa ndërhyrja e prindërve të nusës është më e ndërlikuar. Në shumicën e rasteve shkakton probleme sepse është pak më larg. E kështu që duhet ta kenë parasysh prindrit e çdo grua dhe çdo nuse. Në jetën bashkëshortore është kjo. Dhe nëse kanë ndonjë vërejtje, atë ta bëjnë në mënyrën më të mirë. Ose të mundohen me e përqu në mënyrë indirekte, jo bashkëdirekte. Edhe e përqujnë mesajin e tyre, edhe më rinë në vend mësimi i tyre, edhe nuk shkakton irritim, edhe nuk shkakton problem në pranimin e këshillave dhe mësimeve të tyre. Pastaj bashkëshortët, gruja dhe burri, du ta keni pjesë tjetës ty në sekrete. Nuk është interesant, ma dje është shumë që sharoke që çdo detaj tjetës bashkëshortore me ditë këtë dynjoja. Bile, nxjerrja e sekreteve të jetës bashkëshortore në publik, kjo po shkakton pastaj në shumicën e rasteve, po shëndrohet në element negativ dhe po ndikon deri te ndarja. Pse? Sepse bashkëshortët duhet të ruajnë diçka që është privatësi. Duhet mos i tregojnë as nonës, as babës, as njoni bashkëshort. Thonë, pra të dhe janë martu, edhe janë të ndërtu një familje, janë të u bë prind, janë krye familjar. Thonë, duhet të mësohen që problemet i zgjidhin vetë. Në çdo zëng, çdo problem, le ta fillojnë, nëse është pa tjetër më u fillu ose fillon, le të fillon në dhomën e gjumit dhe le të mbaron aty. Jo para njerëzve. Ma dje edhe para fëmijëve ju. Mënyrë që të dim, të mësomi dhe të dim që me i zgjidh problemet vetë. Dhe çdo person që futet pastaj në probleme të bashkëshortore, domethënë shtohet, zakonisht shtohet edhe një problem tjetër. Sepse janë disa sekrete. Është një pjesë e madhe e jetës bashkëshortore që është sekret, që nuk duhet me nxjerr, nuk duhet me nxjerr as para prindërve të bashkëshortët, as para prindërve tyre nuk duhet me nxjerr. Vetëm në rast kur nuk ka zgjidhje ose kur shohin që nuk po munden me i zgjidh problemet vet, atëherë nëse e shohin zgjidhjen te prindrit e njërit bashkëshort, e ndojnë me ta problemin, por ndryshe le të mbetet sekret një pjesë e jetës, sepse po u zbulu tërë jeta. Po dul shesh azi çdo detaj i jetës bashkëshortore, mos është jeta bashkëshortore. Mund të qenë një shoqëri e thjeshtë. Por ndryshe ku janë bashkëshortët? Ku është lidhja e fortë e tyre? Ku është dashuria e fortë dhe e zjarrt e tyre për njëri tjetrin që nuk janë në gjendje me ia rujt sekretet njëri tjetrit. Me ia rujt disa gjëra, edhe me i rujt një pjesë të jetës private. Do mos i cili po e dhën privatësinë. Fëmia sot po thot ku është jeta private ime, pse po më përzihen prind? Ai tjetri jeta private. E pse bashkëshortët nuk duhet ta mbojnë një pjesë të jetës private? S'ka qef bashkëshortor pa probleme, s'ka qef bashkëshortor pa zënka e pa telashe, pa situata jo të mira. Mirë po, pse ti marrë vesh krejt bota këto probleme? Pse ti nxjerr mi para krejt botës, kur shumicën për tyre mundemi mi përfundu vetë, edhe mundemi mi rafshu vetë. Kështu që prindërit është më së miri të mos përzihen në problemet e fëmijëve të tyre, qoftë prindërit e nusës, qoftë prindërit e burrit. Po edhe këta dy të mos i përzihen ata në problemet e tyre. Sepse mundet te këta prindër mundet mua aktivizu më tepër ajo ndjenja e dashurisë dhe ndjenja atësore, edhe pastaj me ja mbojt anën njonit ose tjetrit. Të më thonë dashuria e madhe që e kanë prindërit për djalin e tyre, pastaj me gjyku në favor djalit, ose me dëmtu nusën, ose ona tjetër, do më prindërit e nusës me dëmtu djalin, ose me kërku diçka prej dhëndrit tyre në këtë rast, diçka që nuk është në regull, nuk është e drejtë. Mundet me ndërë. E kështu që sa më largë prindërit, sa më largë që shëndrojnë prej problemeve të jetës bashkëshortore të fëmijëve të tyre, po edhe këta bashkëshortë, sa më larg që i mojnë prind e tyre nga këto probleme, aq ma letë me i zgjidh ato, edhe aq ma shpejt mundemi me i zgjidh ato. Sepse çdo zëng, nëse nisët mes dy bashkëshortëve dhe përfundon mes tyre, janë këta dy që e dinë veç. Ndërsa nëse e dinë edhe dikush tjetër,
pastaj ka me fillu se cilin me e brejmë ndërgjegje. Pse e murë vesh filani që unë e kom pas këtë problem? Pse e murën vesh print e nusës? Pse e murën vesh print e burrit, ka me thonë nusë? Pse e murën vesh familja jem? Pse e murë vesh ajo? Pse edhe kjo më ka me e brejt pastaj? Edhe një problem i cili është zgjidh, edhe ka mujt me mbet sekret, edhe mos me ditë tjetër kush poshtë do bashkëshort, me te i kalu edhe me vazhdu jetën, e kanë nxjerrë të tjerët, edhe këta të tjerët pastaj e din, këta të tjerët pastaj ja përmendin, edhe përmendet edhe bëhet mohabet ketim, edhe sa herë mbyllet kjo varr mes këtyre dy bashkëshortëve, del dikush i cili e ripërtrin këtë varr edhe këtë plagë, edhe pastaj jau freskon problemin, edhe ndoshta i kthejnë problemet prej fillimit. Këto pra ishin rregullat me rëndësi që i pashune, edhe që i përzidha për ju dhe për gjithë neve, të cilat në shërben që prindërit e nusës t'i konsiderojmë element investimi për forcimin e lidhjeve të në bashkërture. Prindërit e nusës t'i konsiderojmë pasuri gjithashtu, t'i konsiderojmë mbështetje e fortë, tek të cilët do të mbështetemi kur ta humbim mbështetjen prej krejt njerëzve të tjerë, posa Allahut kuptohet. Ti konsiderojmë vend ku mundemi me investu, qoftë për këtë botë, qoftë edhe për botën tjetër. E nëse i konsiderojmë kështu, edhe nëse prindrit e nusës binden në këtë, atëherë, se cili ka me e marë vendin e vetë, funksionin e vetë, ka me lujtë rolin e vetë njërin më të mirë, dhe kështu kanë me i kontribu një lidhje të shëndosh bashkëshortore, kanë me ndërtu një familje të shëndosh, në të cilën do të edukohen pasardhës në mënyrën më të mirë dhe kështu do të vazhdoj jeta në formën më të mirë.